Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Zyrtarisht në të gjithë territorin e vendit nisi censi ose regjistrimi i popullsisë dhe banesave. Instat ndau sot detaje se si do të zhvillohet procesi me 8 module dhe rreth 100 pyetje ku qytetarët do të duhet t'i përgjigjen, pasi në të kundërt rrezikojnë të gjobiten. Një skuadër anketuesish prej 7500 personash që nuk dije se si janë përzgjedhur, do të trokasin der më der deri në 3 herë. Për 6 javë ne presim të marrim përgjigje për një sër pikë pyetjesh, por ato më të nxehta mbeten minoritetet, komunitetet fetare dhe popullsia, e cila gjithnjë e më tepër tkurret duke e shpërfaqur plagën e shpopullimit. Por pse do të na kushtojë kaq shumë ky census, plot 16.9 milion euro? Pse duhet i besojmë këtij censusi dhe kush na garanton paprekshmërinë e të dhënave tona? Pse ka hije dyshimi për manipulime të mundshme që mund të bëhen me procesin? Çfarë shqetëson më së shumti studiuesit dhe gazetarët kur japin alarmin për rrezikun që i kanoset Himarës dhe Konispolit nga ky census? Po komunitetet fetare. Sot do të jemi në studio për një debat të nevojshëm që do të hedh më shumë dritë mbi censusin. Pas sigurisht.